Burokracitë për plotësimin e dokumentave dhe koha e humbur janë dy elementë cilët mund të shmangen nëse një libër e kërkon tek shitësit në rrugë dhe jo në bibliotekën kombëtare. Shpesh rastis që shitësit në anë të rrugës të disponojnë libra të cilët vështirë të gjenden për shkak të vjetërsisë të tyre. Biblioteka nuk e di se sa materiale mund të fusi, materiale të reja, por procedura për të regjistruar në biblioteka, po thjesht koha që të merë për të mbaruar atë që ty të nevojitet, mund tjetë ndoshta ajo që të ofron kjo trotuareve, që ti e më i thjesht, ke më akses ndoshta ose më lehtësi në gjetjen e një materiali. Unë një përkas fushës artit dhe normalisht këtu botime në lidhje me artin, botimet fundit nuk besoj se kanë në bibliotekë. Ndërkohë që këtu kam gjetur botimet fundit edhe të huaja. Vetë shitësit tregojnë se libra që ata shesin kërkohen jo vetëm se janë shumë të vështirë për të gjendur, por edhe sepse çmimi me cilin ato shiten është shumë ekonomik për xhepin e qytetarëve. Ka shumë libra të vjetër, vina kërkojnë shtëpi, te 50 vjeçar dhe lart na kërkojnë shumë libra të vjetër. Kërkojnë dhe studentat libra shkolle, po më shumë libra të vjetër, mosha 50 e lart na kërkojnë shumë. Unë librin nëse do ta marrim lek do ta shes 1500 lek, të çmim kam. Nga që e kam dhe çmimin kaq më vin gjithë ke shtëpi. Aktu, nuk e lëviz. Librat në anë të rrugës të rreqin vëmendjen e atyre qytetarëve të cilët janë koleksionistë të botimeve që datojnë këtu e shumë vite përpara.